Sot dua të flas për një produkt të jashtëzakonshëm që mund të transformojë shëndetin tuaj, Germostop. A e dini se parazitët mund të qëndrojnë pas problemeve të tilla si lodhja, tretja e dobët dhe imuniteti i ulët? E po, kjo është më e zakonshme nga sa duket dhe ne shpesh as që e kuptojmë. Por lajmi i mirë është se ekziston një zgjidhje praktike, natyrale dhe efektive, Germostop. Germostop është një suplement krejtësisht natyral, i zhvilluar për të eliminuar parazitët dhe për të nxitur detoksifikimin e plotë në trup. Ai jo vetëm që largon parazitët dhe vezët e tyre nga organe të rëndësishme si mëlçia, mushkëritë dhe zorrët, por gjithashtu ndihmon në pastrimin e gjakut dhe limfës, duke rivendosur funksionimin e duhur të trupit. Për më tepër, Germostop shkon përtej thjesht eliminimit të parazitëve. Ai forcon sistemin imunitar, që do të thotë se trupi juaj do të mbrohet më mirë nga infeksionet e ardhshme. Me përdorim të rregullt, do të vini re një përmirësim të oreksit, tretjes, cilësisë së gjumit dhe madje edhe humorit tuaj. Rezultati? Më shumë energji, më shumë energji dhe produktivitet shumë më i madh në baza ditore. Një tjetër gjë që vlen të theksohet është se Germostop është i sigurt për përdorim të përditshëm. Për shkak se është bërë me përbërës 100 natyral, nuk ka efekte anësore dhe mund të përdoret në mënyrë të sigurt si pjesë e rutinës suaj të kujdesit shëndetësor. Shumë ekspertë e rekomandojnë këtë suplement si një zgjidhje e besueshme për të detoksifikuar trupin dhe për të rivendosur mirëqenien. Dhe rezultatet flasin vetë. Disa përdorues kanë raportuar tashmë se kanë ndjerë një ndryshim të madh pas fillimit të përdorimit të Germostop, si rritja e energjisë, përmirësime në tretje dhe lehtësim nga simptomat e shkaktuara nga infeksionet parazitare. Nëse jeni duke kërkuar për një mënyrë të thjeshtë dhe efektive për t'u kujdesur për shëndetin tuaj, Germostop është zgjedhja e duhur. Është e lehtë për t'u blerë dhe e disponueshme në faqen zyrtare të internetit. Lidhja është këtu në përshkrimin e videos. Thjesht klikoni, bëni porosinë tuaj dhe, në një kohë të shkurtër, do të mund të ndjeni përfitimet. Pra, mos humbni kohë, klikoni tani në lidhjen e përshkrimit, hyni në faqen zyrtare të internetit dhe provoni Germostop. Shëndeti juaj do t'ju falënderojë.